Në këtë ceremoni udhëheci i Kolegjit të Shkencave Mjekësore Rezonanca, Ramadan Idriza, i paraqiti para mantelbardhëve historikun e këtij institucioni. Tha se diplomat e studentëve të këtij kolegji janë të barabarta me ato të universiteteve të BE-s. Në fund të vitit 2018 përfundojnë punimet tona në sipërfaqe prej 20.000 metra katror, ku është ndërtuar spitali më i madh në region. Në Ballkan, spitali për rehabilitim dhe narkomani, konvikti për student dhe ndërkombëtar dhe një hotel ekskluziv. Suksesi jor ishte në nënshkrimin marrëveshjes me Alma Mater Europea në Salzburg, ku tani e të tjetë diplomat rezonancës dhe të jenë të barazdesuara me diplomat të universiteteve të BE-s dhe magjerë. Për rrugtimin e këtij institucioni folën edhe përfaqësues të Unionit të Studentëve. Sot është një ditë e veçantë për të gjithë ne. Rrugtimi i dijes është një sfidë e madhe, duhet vullnet punë për mbi të gjitha kushtet. E fatmirësisht këtë e gjetëm në Kolegjin Rezonanca. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj para të diplomuarve vuri në pas sfidat që i presin në këtë profesion. Pa shumë në rëndësi kërë i drejtohësh garusve, por në rritje, jo në nisje. Me siguri ju, dashër student, ju që sot diplomani, ju kujtohet nisja ju i dita e parë, edhe ju kujtohet ose e keni në ndjenjë, në përjetim, rrutimin e ju i dheri sot, dheri në diplomin. Dëshiraj që veni ju në tjetë zhide për gjithë ne, për jetën tonë, për perspektivën tonë. Studentëve të diplomuar të nivelit bachelor të Kolegjit të Shkencave Mjekësore Rezonanca ju ndanë certifikatat e diplomimit. Po ashtu ndanë mirënjohje për personat që kontribuan në rrugtimin e këtij kolegji.